Dhe me njërë në studion tonë fantastike ka ardhur Lav Drimlita, njëna analistët e NID më të preferuar, do thonë jo pse, sepse është pro-amerikan si puna ime. Mirela Jorgo, e cila nuk ka nguruar asë njërë të thot mendimin e saj, edhe kur s'është pro-amerikan, ajo e thot në gjitha rastet, dhe unë prandaj e dua. Faik Basha që ma keni lënë Faikun, liet Faiku pa punë e qeverie poshtë. Pse nuk ishe protesti? Isha këtu mbrapa, në protest. Dhe vjen për herë të parë në studion Bardazi, po jo për herë të fundit shpresojmë. Redi Muçi, një deputeti imi preferuar në Parlamentin Shqiptar, se ai gjithmonë bam e ngop atë që ka për të thënë, edhe nuk pranon kompromiset vogla kështu. E thot mendimin edhe i qëndron atij mendimi, jo si deputetët e Partisë Demokratike që çojnë ligje edhe si miratojnë vetë. Më falni që e thash këtë, po jeni kufje. Më thënë, na falni se na kapa i Komiteti i Diskriminimit, thot pse shani deputetët. Po ti çon ligjin dhe se voto. O Redi, e kam gabim. Jo, ke drejt. Redi, se na të Redi e lexohem, se unë shikoj qa vik dati e, kupton? Nuk shikoj unë. Në i telenovel turke, kështu në ato bukrat, që zijen. Qa ndodhi me protestën njerë? Gaz molotov dhe fishek zjarë. Se unë dukem se kur ka marrë në protestë. Ishte vit i ri? Ishte pyroteknika e ditës dhe festuan vitin e ri kinez, se ishte vit i ri kinez. Po me xhamin që patën? U devijua molotovi, shkoj nga protesta drejt derës së xhamisë. Ishte Kastil apo ishte për t'ju thënë uruar gëzuar Bajramin? Ishte për qeli iftari. Për qeli iftari. Qeli iftari edhe... O sa turp. O mirë edhe xhamis do edhe këta tani. O sa turp. Si është ajo, kur i vjen mortja qenit... O faj, por si ka mundësi o burë, protesta, ajo gazi locjellës hidhet, kur ka në një reziko, jo të edhesh gazi locjellës, nuk është... Nuk janë karamele dasme, e kupton? Unë e kuptoj në mënyrën se si e trajton ju këtë qast, është mjaft i rëndësishëm për shkak se ju nuk e ndoqët protestën se ishi live. Ne kishim mundësin të ndishnim dhe realisht është për të ardhur keq se si mundet të drejtohet një protest drejt një xhamie kur jemi në muajin e shenjtë të Ramazanit, kur besimtarët kanë atë rritet e veta. Protestat e xhamie. Vajti protestat e xhamie se protesta, protesta ishte tek bulevardi, ishte te bulevardi. Shiko, duhet kursehen disa institucione për hir të vërtetës pavarësisht, jo, policia ka detyrimet e veta për ta menaxhuar dhe për ta mbajtur korrekt pjesën e saj, por nuk mundet policia të drejtoj se ku duhet zhvillohet protesta. Organizatorët duhet jenë më qetë, unë e kuptoj revoltën që kanë organizatorët, se nuk ditë them është revoltë qytetare, sepse revolta qytetare është tjetër gjë, dhe besoj që ka dhe tjetër mbështetje edhe nga publiku nëse do ishte revoltë qytetare, por të shkosh në një moment kaq të veçantë dhe kaq të rëndësishëm për besimtarët, kur ata po kryen një rit, të shkosh dhe ta organizosh protestën tek xhamia, për mua është një zgjedhje e gabuar. Gaz, shiko, jam dakord, po nuk mundet të menaxhohet. Nuk analizohet kështu situatat. Duhet vjem dakord për një gjë që organizimi, policia hedh gaz lociell sepse po hidheshe molotov drejt xhamis, drejt ndoshta ku diun selis, drejt parlamentit, drejt policisë, drejt qytetarëve edhe të gjithëve. Kuvendit ka ngjitur për fakt. Shiko, ne dim, selia e kuvendit nuk është bërë sot tek xhamia. Selia e kuvendit ka qenë aty, xhamia ka qenë aty, drejtoje ka plot. Shiko, unë jam njeriu që mund të kem marrë pjesë më shumë protesta, të paktën besoj që këtu do të ma pranoni këtu po ndoshta ka marrë pjesë në po pra. Meqenëse unë pra ne po them, unë s'kam thënë kurrë mos protestoni, mos dilni protestë, por unë kam thënë që të paktën sa rregulla morale edhe shoqërore duhet i kemi dhe duhet kemi pak ndjesi edhe për ato dhe respekt për ato që kanë një detyrim tjetër fetar dhe nuk duan të përfshihen dhe duhet i lëmë të jenë të qetë në rritet e tyre. Kështu që çfarë kishe ti lita një herë para se ka Predi? Nga këto limunatat e... Po, kjo është ku ka rënë ty se mua më ra kola. Më ra premium. Kurse Orneles i bie që do gjithmonë. Bëjmë gëzuar me Lehtiza. Ajo jotja që ka si bomull gaz. Duke ju uruar dhe besimtarëve muslimanë. Pepi më ka hedhur. Se kanë agjerim pa gaz në cjellës. Po. Redi, protesta? Jo, mua më duket sikur protestat cilat organizohen nga parti politike nuk e di pse duhet të përshkallëzojnë në situata përplasjeje me policinë, domethënë, sepse e mirë kuptoj një situatë ngjashme me protestën e Kurdian Rashës, Tirana fare tani, ç'është kjo?
që kishte një reagim spontan, pra edhe kishte edhe përplasje, kishte populli që detyrohet të nxjerrë mbledhjen e vet. Ndërkohë që protesta me regjilet të organizuar nga parti politike që degenerojnë në përplasje me policinë, sa na takon ne për shembull nuk i mbështesim, pastaj vazhdon të thuhet që jemi në kilometrin e fundit. Po se sa do zgjas ky kilometri i fundit, nuk e di, a lëvizet me metra, me centimetra, nuk e di. Kështu që asgjë e re për sa më takon. Po pra sa është modeli Berisha, këto modele do shikojmë apo jo? Tashi, arsye për të protestuar ka, të gjitha partitë po bëjnë atë që dinë të bëjnë më mirë, protesta, po është njëjti model. Është njëjti model. Po, njëjti model është. Njëjti format. Kanë 10 vjet që harxojnë fishek zjarre. Ne nuk kemi alternativë. Tani kryeministrisë me çapo i gjuanin? Me fishek zjarre kështu me drita? Viti kines dhe fishek zjarre. Sa unë doja protesta më madhe duhet të bëj atje tek ndryshimet e kodit zgjedhor që janë po të njëjtët persona, po të njëjtët aktor, që aktrohen me ndryshimet e kodit zgjedhor, gjasme, bëhen ato ndryshime kozmetike, dhe po i njëjti refren, dhe po i njëjti skenar, dhe po të njëjtat lajle lujle, në më thonë, lufta... Duhet cekur dhe një gjë tjetër. Jo, sepse... Janë disa sipërmarrës të huaj, të cilët nuk po vinë në Shqipëri, sepse pyesin, a mbaroi u qetësua situata në Shqipëri? Pra, e di që hije dyshimi është kjo edhe për investitorët e huaj, të cilët vinë në Shqipëri dhe thonë, u qetësua situata aty, më thënë, si na sheh botën e ta them seriozisht të gjë. Janë me 10 e-mailet nga kompanitë të huaja që thonë, u qetësua situata në Shqipëri, që ne të vimë në Shqipëri. Kjo vjen jo vetëm për shkak protesta, por edhe për shkak të agjendës së disa forca politike të cilat kanë marrë bukë me vete dhe janë nisë në dyrë të institucioneve europiane, në media, në të gjitha hapësira dritare. Se kështu të duk të impresioni kryeministrit tek bordi i paqes për shembull. Në gjitha dritaret ku jepet mundësia për të komunikuar dhe bëjnë opozitën jashtë. Edhe unë e kam thënë edhe disa herë tjera, opozita nuk duhet të ngatërrojë politikën e jashtme me politikën e brendshme. Hajde këtu shaj, bërtit, gërthit, bëj çat dush sepse jemi mësuar. Jashtë mos e ngatron çështjen kombëtare me çështje politike të brendshme. Shiko, biznesi, institucionet bëjnë korrupsion. Si ajo të kakë. Biznesmenët janë nuhatës të fortë dhe janë matës të fortë të situatës së rendit sigurisë. Dhe ato besojnë që opozita e vendit tonë është e njëjtë me opozitën e vendit tyre. Kur opozita jonë del, unë kam qenë kundër, kam qenë në opozitë. Unë kam qenë kundër komunikimit. Jo. Po pse nuk jeni në Romë shashka e bëmë bume në Gjermani? Jo, në Gjermani i hedhin. Ato grekët e dojgjën atje, e dojgjën Greqin komplet. Po, i hedhin. Ke gjune i politikanti nga Franca, nga Italia, Gjermania që vjen Tiranë dhe vjen bën politikën e brendshme që thot në Francë nuk jetohet, në Itali nuk jetohet. Ke parë në herë në delegacion, ke parë në herë në emision, ke parë në herë në... Ne s'kemi bajt në Francë të flasim për Shqipërinë. E gjithë opozita është drejtuar, e gjithë opozita me përjashtim ndoshta të disave është orientuar për të hedhë balë mbi Shqipërinë. Nuk e kam hallin se si e ndërtojnë politikën e tyre. Balë pra sepse narkoregjim, narkoshtet, bandë kriminale, shqiptarët po drejtojnë trafikun e lëndëve narkotike në gjithë Europën, gjithë botën. Po e thonë pra se pjesa më e madhe bazohen mbi komunikimet që bëjnë forcat politike. Ne duhet ta ruajmë Shqipërinë nga kjo. Duhet të na shpjegosh çik tani edhe dua çik edhe na redi. Si mund të jetë ndier Trumpi kur Rama e trajtoi kështu si një djalë të mirë, tha, mirë, s'po ecën mirë, tha, mirë ke ecur, tha, vazhdo se. Jo, nuk besoj që komunikimi i Ramës. Se çfarë bëri Berisha sa ja futi pasaj, ha? Nuk besoj që ishte ky lloj komunikimi dhe nuk besoj që duhet të ishte ky. Po pra, ju e keni parë veprimin, por leximin e bëni të gabuar. Sepse... Se cili që leximi, do me thënë, ja bënde Trumpit a isi kure ishte Kalama Kopshi. Jo, nuk ja bënde, jo, kjo e gabim se nuk trajtohet, është presidenti i Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe mundësia që jepet çdo lideri për të komunikuar qoftë dhe pak sekonda, qoftë dhe me gjeste, është e jashtëzakonshme, është një mundësi e cila të jepet dhe duhet lexohet drejt. Ajo është një afrimitet, pra, nuk duhet ta lexojmë edhe në këtë, mos ta lexojmë nga ana personale edhe individuale e dy personave. Nëse fut gishtin në burë, se ka pësim fare për një sekundë, që a thua di? Po pra, ai ka gjitha mundësit dhe nuk të lën të bësh këto veprime si që lexojmë ne këtu. Faj, e kuptuam që e mbrojtë e qeverinë.
Tani, për mendimin tim... Jo, atë se mani të shkretin, se shumë i mirë. është me i mirë se që duhet, po lëre, se di unë. Si është... Tani të lëm redi. Të lëm që kredi se redi... Unë i bëj komunikimet si që ndjenë, si që pëlqen. Një ishte putet e bërë dritor postet. Lere me ato këtu e bëm, këtu ishte. E kishim këtu në javë, e tjenë, qau vla. Na merë dhe fajikun, ha. Jo, çështja me bordën e paqes është një veprim shumë i nxituar. Unë edhe kur erdhi puna për të votuar për të, pra abstenova, pikërisht sepse e konsideroj një veprim shumë të nxituar dhe këtë gjë e theksuan edhe përfaqësuesit e Bashkimit Evropian për politikën e jashtme që vizituan Shqipërinë para pak ditësh, pra ja drejtuan këtë pyetje madje vetë Taulant Ballës që ç'është nevoja për një nxitim kaq të madh. Ku gjithë i dha një përgjigje që Shqipëria ka një marrëdhënie të veçanta me SBA dhe prandaj për hir të kësaj marrëdhënie të veçantë, pikërisht, ne synojmë të integrohemi në BE dhe nga ana tjetër thuajse asnjë prej vendeve të BE-s me përjashtim të Hungarisë dhe të Bullgarisë, mos gaboj, kanë aderuar në këtë bord. Pra të gjithë janë rezervuar, disa kanë shprehur qëndrimi kundër që e kanë refuzuar ftesën, të tjerët kanë pritur për të kuptuar se çfarë në kupton ky bord, çfarë synon të bëj, si do qëndrojë në raport me Organizatën e Kombeve të Bashkuara në cilën edhe Shqipëria është një vend antar me drejta të plota. Dhe nuk e din nëse nga diskutimi këtu dikush do ja dalë band të më shpjegojë se çfarë funksioni ka ky bordi, çfarë qëllimi ka dhe çfarë do të arrijë, domethënë që ta konsiderojmë si një hap që të mbështetur nga PSPD. Oredi shumë e bukur, ka qenë poezi ti e Brezilit. Kam dëgjuar. Dy luan ka sot bota, një Azia, një Europa. Domethënë në vera ujtë është ai atëherë po. Atëherë, Bordi i Paqes është një platformë që ka ngritur... Sa po na thotë regjia, thotë presidenti amerikan nuk mund të preket me dorë. Na vin nga regjia kështu si informacion juridik. Me protokoll, do me thë. Me protokoll, thot, nuk mund ta prekësh me dorë. Bile su kam parë presidenti rus, kur vajti ta prek të njëri. Unë ta thash, më duket se është lejim që i ka bërë, është lejim dhe është hapësirë që presidenti i Shtetit Bashkuara ja ka lejuar. Po jo personale dhe individuale, kjo nuk është marrëdhënie personale. Lita, bordi. Bordi është një platformë amerikane. Ore kështu në teori, po ajo që thot Redi. Qa do bëhet? Ne quam në paj forcat e armatosave që do shkojnë në Gaza për të siguruar ujësjelca. Tregojnë që kësa lek duen për këtë? Duen për 100 milion euro në muaj për t'i mbajtur në Gaza. Dhe kjo ka kosto dhe kjo është paja që ne qojmë në... Kam përshtypjen që është leku më i mirë harxuar në ndonjëherë. Me vërtet. Dhe dhënia e ndihmës, dhënia e shpenzimit për të mbrojtur fëmijët në Gaza, për të mbrojtur sigurinë atje dhe për t'i dhënë një mundësi atij vendi, është leku më i mirë që është shpenzuar ndonjëherë. Kush po i vret fëmijët në Gaza? Kemi këto vitet e fundit ka arritur kjo perandori e madhe që sot bota thot është perandoria që ne duhet na mbrojë, shumë vende të vogla kërkojnë mbrojtjen e kësaj perandorie. Në një moment të caktuar kur janë vrarë mbi 70.000 civil, 25.000 fëmijë në Gaza, del fare buku një bord paqe me këto shtete. Dhe në një farë mënyre maskohet ajo masakër e bërë në Gaza dhe i jepet një lloj mbështetje Izraelit dhe Netanyahut, i cili kreu ato masakra që i ka parë gjithë bota dhe nuk ka më mask dhe nuk ka më të gënjesh dhe të thuash që shiko se ne jemi tash do ndërtojmë Gazën. Nuk mund të bëhet, ky është një board real estate, është një board i cili nuk ndalon luftrat, Kush ishte alternativa tjetër që u pezullua një alternative dhe u bë kjo tjetra? Por, nuk ndalon luftrat, por i jep mundësi këtyre luftrat të jenë fitimpruese dhe të jenë me llogaritje ekonomike dhe të ndërtojnë bërë llogarit krejt gabim. Kemi një Amerikë e cila për disa vite nuk ishte reaguar përballë konflikteve të mëdha që ishin në barë globit dhe kemi një president i cili për një vit ka ndaluar 7 luftra, ka ulur fitimet e kompanive të prodhimit të armatimit në mbar globin. Po pra bie ndesh me atë që ju po
thoni që Amerika dhe bordi i paqes po investon në drejtim të fitimit të kompanive të prodhimit. Me ato shtëpi, a shuhet dhimbja e atyre fëmijëve të zhdukur nga ushtarët izraelit? Okej, ja e pezullojmë bordin e paqes. Ja po e pezullojmë bordin e paqes. Si do funksionoj? Do shuhet dhimbja pastaj? Po bëhet përfitime ekonomike real estate për ato interesat. Jo më ndëruar, e ke gabim. Po ndash me real estate, Gaza duhet ndërtohet. Unë nuk jam këtu për të thënë që Gazën duhet ta lëmë pa ndërtuar. Po si mos ta ndërtojmë Gazën me që ka real estate? Mos ta mbrojmë atë komunitet të pambrojtur, mos i japim mundësi atij komunitetit të arsimojë, mos i japim mundësi atij komunitetit të zhvillohet. Dhe me 70.000 civil të vrarë atje. Po 70.000 civil janë dakord që janë të vrarë. A duhet ta ndalim këtë luft? Ka 10 vite. Më fal, do borde paqe janë rrjetet atyre legëve të atyre shteteve anëtare që një LPP që asaj perandorie që sot për sot ka dalë zbuluar përballë asaj luftes që është lufta e tmerrshme në Gazë. Shqipëria ka precedent për faktin që mbështet nismat amerikane. Ka qenë koalicioni është e detyruar, jo se ka dëshirë. Jo, nuk është e detyruar. Jo e detyruar, në një farë mënyrë politike është e detyruar. Është detyrim historik. Është e detyruar, s'ka çfarë. Është detyrim historik që ne jemi aty ku është Amerika pa pyetur se çfarë po bën. Kanë ardhur marrëdhënie që pas 90-s, është e detyruar. Mund ta shpjegoj sepse unë i kam studiuar dhe i kam qenë pjesë e këtyre formacioneve. E parë në 2004 ka qenë Fatos Nano, i cili ka marrë pjesë në koalicionin e vullnetmirëve në Irak, pra kemi çuar trupa për të ruajtur bazat dhe infrastrukturën në Bagdad dhe kemi qenë si pas një kërkesë të SBA-s. Pastaj ka qenë qeveria Berisha, e cila ka marrë pjesë në koalicionin ISAF në Afganistan. Tashmë ka ardhur radha Edi Ramës të çojë trupa dhe mbështetje ndaj një platforme amerikane. Nuk është një gjë ekskluzive, është si një lloj ankandi të këtyre vendeve për të thënë urdhëroni dhe nuk flitet për masakra, por flitet rindërtim gazash dhe rindërtim ndërtimesh, resortesh, fshatrash, portesh në Gaza sepse ashtu është interesi i kësaj perandorie për të mbajtur kontrollin e gjithë Bregdetit perëndimor të Gazës. Në disa gjenerata SBA-ve ja kemi bërë me sy mbyllur, më do shkojmë atje ku është Amerika, me sy mbyllur. As do shohim fare, as do analizojmë fare, por thjesht kemi as detyrim për asgjë tjetër përveç ju më falni se unë kam çik të vështirë të përshtatem formatit, nëse munden dua të shtroj 3 pika shkurtimisht. E para, fakti që në statutin e Bordit të Paqes nuk përmendet fare Gaza, për shembull. Edhe pse u ndërmorsi nisëm brenda kuadrit OKB-s për çështjen e rindërtimit të paqes e me radhë, në statut dhe në gjithë të s'ka një lloj transparencë. S'ka lidhje fare, nuk përmendet fare Gaza. E dyta, përderisa flasim për Gazën, duhet të kemi parasysh që, siç u tha edhe këtu pak më parë, janë vrarë 70.000 civil, rreth 20-25.000 fëmijë. Kush i ka vrarë këta? Aty ka një konflikt. Tani, një prej njerëzve që akuzohet nga gjykata penale ndërkombëtare, që është Benjamin Netanyahu për krime kundër njerëzimit dhe krime lufte, ka një masaresti nga antari i këtij bordi penale dhe nuk po zbatohet masaresti. Ndërkohë, pala tjetër që janë palestinezët nuk janë, sepse nuk njihen si entitet. Ndërkohë që ekziston një marrëveshje që e pranojmë të paktën formalisht edhe ne si vend dhe gjithë vendet e tjera të Evropës dhe të botës, që thotë që duhet gjetur një zgjidhje ndërmjet dy shteteve. Po pra, është parashikuar. Tani, problemi është tu, nëse do kesh dy shtete, gjëja e parë vetë udhëhiqet. A është një gjë e mirë, kjo është një gjë e keqe. Çështja është që duhet të ketë dy palë, siç ka qenë Kosova dhe Serbia, që ishin në konflikt, që ulen eventualisht tavolinë dhe vendosin disa kushte. Jo Netanyahu, Edi Rama, Donald Trumpi do të gjejnë zgjidhje këtij problemi. E treta ka të bëjë me faktin që përmend pak këtu, që Shqipëria duhet të ndjekë se s'bën atë që bën Amerika. Amerika është partneri më i rëndësishëm i Shqipërisë dhe këtë se vë njeri kur në dyshim. Partner do të që të jetë në pozita barabarta. Nuk jas në pozita barabarta. Në pozita partneriteti duhet t'ju marrë një shembull konkret. Pozita barabarta me perandori. T'ju marrë një shembull konkret. Ti je në detyrim gjatë gjithë kohës. Nuk je gjatë gjithë kohës moral historik. Nuk je gjatë gjithë kohës dhe të të marrë një shembull. Që ke që 1920 ti ekziston dhe qëndron me gjithë egërsi që po bëhet sot në gjeopolitikën globale, po vetëm ta mbaroj. 10 sekonda. Në gjithë të egërsi që ka përfshi gjeopolitikën globale, ne si vënd në këtë vatër të nxehtë ku ndodhemi,
pa Amerikën jemi krejtësisht pa sigurt. Jam dakord. Dhe ne e kemi detyrim. Jam dakord. Po ja them zonjës me që po thotë se ne nuk jemi barabartë, nuk duhet jemi me Amerikën. Shembull konkret, ndodhi para disa vitesh që ishte çështja e Open Balkan, për shembull, që ishte në dëm të popullit të Kosovës, në dëm të interesave të Republikës së Kosovës, mbështeti fuqimisht nga Donald Trumpi në mandatin e tij të parë, mbështeti akoma më fort nga Edi Rama, që shkoi me helikopter që ta bekonte këtë si marrëveshje. Çështja e demarkacionit ishte në dëm të popullit të Kosovës dhe kryeministri i një vendi ka detyrën që përballë partnerit të thotë, shiko, interesat mes partnerëve janë interesa gjeopolitik. Kur këto interesa nuk përkojnë me interesat e popullit tënd, duhet të vësh kufirin. Dhe këtë gjë duhet bënte Edi Rama në raport me ju mendoni në raport me Netanyahu. Ju mendoni, po ja keni përgjigje të shiko, vetë na ke mësuar me këtë lloj komunikimi në këtë debat. S'u mësua Redi, pa, kam thënë, me juve janë rregull, po Redi s'u mësua. Ju mendoni që ka veprime të Shtetet Bashkuara të Amerikës që bien në dëm të interesave të popullit shqiptar? Atëherë, nëse unë do besoja se antarësimi në bordin e paqes ishte në dëm të popullit shqiptar, unë do kisha votuar kundër kësaj marrëveshje. Unë abstenova. Pse? Sepse këtë gjë kanë bërë të gjitha vendet e Bashkimit Evropian dhe unë bëra një pyetje për çfarë është ky bord i paqes dhe nuk është se ka marrë një përgjigje të saktë. Nuk e dim se si do të ishte raport me Nuk e dim pasojat që do ketë për Shqipërinë, për integrimin e Shqipërisë në BE. Pastaj në një moment të caktuar. Më fal, një sekondë, e një të fundit. Në një moment caktuar, kur Shtetet Bashkuara të Amerikës janë në një pozicion me Europën pak të agravuar, shfrytëzohet ky lloj konflikti nga ana e kryeministrit dhe shkon te bordi i paqes, që dhe sot e kësaj dite nuk ka një transparencë dhe nuk e kuptojmë çfarë është ky bord i paqes. Koha do ta tregojë. Duhet të dini diçka dhe do ta mësojmë me kalimin e kohës. Nuk ka asnjë marrëdhënie të acaruar mes Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Europës. Shtetet Bashkuara të Amerikës po e zgjojnë dhe po e shkundin Europën nga gjumi letargjik i cili ndodhet aktualisht. Për çështjet e sigurisë, për shkak se po e zgjon më se tarifat ju e keni parë se çfarë ka bërë Trumpi. I ka ngritur, i ka ulur derisa ka parë që ka filluar zgjimi. Ta konkretizojmë në Shqipëri, sepse marrëdhëniet midis qeverisë shqiptare dhe administratës Trump duhet diskutuar sepse ka disa çështje të hapura. Janë pezulimi i vizave për emigracionin ku qytetarët shqiptar nuk mund të bëjnë bashkim familjar, ata që kanë fituar llotarinë amerikane apo ata që kanë aplikuar për punë në SBA nuk shkojnë dot pasi janë pezulluar vizat. Në Kongresin Amerikan ka një bill për hetimin e investimeve strategjike në Shqipëri pasi dyshohet se ka lidhje me financimin nga nga kartelet e drogës. Nga kartelet e tjera, narkopolitika, dhe së treti, ne nuk kemi një ambasador të Shtetit Bashkuar të Amerikës prej 3 vitesh në vendin tonë, çka e ka bërë më të vështirë komunikimin me administratët amerikane dhe duhet her pas here të bëjmë kapërcime me interlokutor të ndryshëm, Tony Blair. Lita, do ketë një përplasje midis OKB-s dhe këtij bordi, se ky bordi duket se ka zhduk OKB-n. Unë mendoj që e zgjon. Unë mendoj që po e lë pa lek OKB. OKB-ja ka vite që është zhdukur, më thuaj një konflikt. Më thuaj një konflikt që ka shuar OKB-ja. Se vendet kryesore të Këshillit të Sigurimit që janë Kina, Rusia, Franca dhe Britania dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës, pra 5 vendet, janë në acarim me njëri tjetrin për luftën në Ukrainë dhe për çështjen në Iran. Dhe normalisht, kur ata janë në fërkim me njëri tjetrin, OKB-ja kalon në plan të dytë, sepse shefat po zihen apo elefantët po zihen dhe prishet bari poshtë. Dhe kjo është, por ne, raporti jonë me Shtetet Bashkuara duhet sqaruar, sepse sot, për shembull, Vjosa Osmani... Ta bëj një pyetje. Vjosa Osmani, për shembull, ka bërë të njëjtën gjë. Jo, ka takuar Marco Rubion. Ka hyrë në Departamentin e Shtetit. Tani, fakti që kryeministri i vendit ishte në atë moment, dhe për mua ngriti një çështje që mua më pëlqen, çështje e gjykimit të krerëve të UÇK-s. Dhe e tha faqe botës, për mua, pavarësisht se kush është Rama, se çfarë do lloj mendimi mund të ketë njeriu. Mua më pëlqeu. Pjesa tjetër pasaj është show i panevojshëm, po ajo që foli, pra si u lexua fjalimi, si u dëgjua fjalimi. Rama politikana do bëjë edhe show i panevojshëm. Edhe show do bëjë, por bëri edhe një shërbim ndaj atdheut.
Jo, atë të Kosovës. Mua më pëlqeu ajo, personalisht. Po edhe politik do bëj ai, ai nuk është as hoxha sprif. Ai fjalimi ishte i domosdoshëm dhe bëri mirë që e shfrytëzoi atë moment, nuk po themi. Po kur ngacmonte Trumpin i thoshte jo kështu prokurorja, si u duk ato? Jo, ai ishte ngacmim, ai ishte ngacmim. Si të dukem këto për shembull Si tha se do ta them këtë se Faiku t'i vjen i nat. Kalon të elefanti dhe Karkaleci, i thot Karkaleci elefantit në një urë, thot shiko si dridhet ura në këmbët tona. Edhe ai e ke parasysh, o Trumpi tha, se e ke parasysh, edhe sa prokuror këtu tha që nuk s'janë mirë këta. Domethënë këto më pëlqen. Po pra po. Kjo është brillant fare, kupton? Kjo është tamam xhu. Ama dridhja e urës ekzistonte. Po jo na këmbët e Karkalecit po. Po ishte nga këmbët e elefantit, elefanti ishte Trumpi. Po pra. E po ja tregoj që po lëvizura, valla. Po jo pra, i tha Trumpi. E gricin e mendimit. E gricin e mendimit. Atë gjë të bukur tani se mbase do më shkrim fare për këtë. Tani po mendoj, po sikur fitoi Sorosi prapë vlla. Se mirë, dakor, tani fitoi Trumpi gjithë, po e puthin dorë. Po fitoi Sorosi prapë, si do ve? Sorosi Sa shëmate fare, kam shustis pyet, as se shtrong këtë. Se tani e anti-Soros. Sorosi e ka kalu limitin. Po fitoi ai prapë. Kot po them tani, si do çfarë do bëj ai? Edi Rama ishte sorosisti më i madh. Po pra, do të bërë trampisti më i madh. Po këtë po them. Lëpirja është sportar. Po çfarë lexon nga kjo? E qa lexohet nga kjo? Lëpirja jemi kampion. Për mua Rama po tregon një politikan i zgjuar, i cili Rama po tregon një politikan i zgjuar që shfrytëzon influencën ndërkombëtare për interesat e brendshme. Nëse Rama do ishte kundër Trumpit, mendoj që do e dëmtonte rënë Shqipërinë. Cilat janë interesat e brendshme? Po interesat e brendshme për të vazhduar komunikimin e fortë dhe marrëdhënien e fortë me Shqipërinë dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës. Jo. Bordi Paqes. Sazani, Zurneci. Ja të themu. Sazani, shiko, unë jam ushtarak. Unë kam qenë Sazan me anije ushtarake, s'kam qenë më. Le zhvillohet Sazani. Le zhvillohet dhe të bëhet pikë turistike, se do jetë një pikë zhvillimi për Shqipërinë. Do ketë ardhra, do ketë... Administratori i ndërtimit të gazës do jetë dhëndri Trumpi, bashkë me një Izraeli tjetër. Dhe këti Izraeliti tjetër, që s'po ja përmend emrin, janë marrë ca borxh nga ana e dhëndrit, po bëhet rindërtimi real estate të Gazës, ndërkohë i shpërblej ti Izraeliti tjetër me marifetin e dhëndrit të Trumpit, i jepet një dhurat, ishtë një Sazan. Jetu në shpegu si këto të opozitës. I thashu në atim, thaja, bëjmë politikë, pësaj, jo konspiracion, kjo është serioza, jo, po i ka marrë lek njën i borg, ka ble paketa, lutem se janë mardhenja. Shiko, dhëndri Trumpit, nuk është dhëndri Trumpit, është përfaqësues diplomatik i Shtetit Bashkuar të Amerikës. Ai po menaxhon të gjitha konfliktet ndërkombëtare sot në botë. Nuk flasim për dhëndër, vetëm këtu bëhen dhëndrat e krushit me pushtet. Atje bëhet ai që ka intelekt edhe ka pushtet. Nuk i ndalojnë luftrat, por i shofi me tarifa, i tarifojnë luftrat. Atëre, Lita? Unë mendoj që Edi Rama e ka shijuar për ditë me radhë se çfarë do t'i thoshte në mendjen e tij. Ka arritur në ekstaz. Dhe ai ka menduar, do të them kështu, ai do të thotë kështu, unë do ta bëj këtë, ai do të thotë kështu. Unë do ta prak te krau, po ai si do reagoj? Do reagoj kështu po mirë. Do ta bëj pak më strikt. Dhe mendoj që edhe ajo... E di çfarë më kujton kjo, më kujton një gjë që ta them se shumë e bukur. Ja bëri kështu njëri, tjetri tha, "Ç'a ke?" tha. "Kishe një qime", i tha. Falemderit, i thaj. Do m'japësh 100 euro borxh, lëre qimen aty ku ishte, i thaj. Kështu që edhe ajo mund të ta fërkosh ti, e qësh qimen, po si dihet se si vazhdon. Po unë se kam tek ajo. Unë kam qef se ne e zgjidhëm tani edhe çështjen e konfliktit në Gaza, nëse ka ngelur Edit në një gjë ato se te reagimi tik, të ka ngel në një gjë ato. Jo, qofse fare shkurtimisht një krahasim mes Bordit Paqes dhe OKB-s, domethënë, sepse u tha këtu që OKB-ja ka kohë që nuk funksionon. E lëm atë, nuk më intereson ajo. Mua më interesoni çka ajo çështja e statusit miratorit, po patë mundësi të na thuash si kështu. Tani ne kemi për herë të parë, kemi futur me ndikimin e Ornelës si gjithmonë, një mesazh ekstra që mund të jetë për çat duash ti, e kupton, mund të jetë edhe për Irakun. Domethënë për çat ke shef ti. Me një mesazh ekstra, 1 minutë te kamera, një gjë tjetër, mund të ketë është si thyerje, e kupton se do themi bëj penalltin, ju i that penallti tani, u mor vesh që kush është pro, ti fa X ke për të fituar gjëna kjo gjithsesi. Po, kam një lutje për Perëndin që të shpëtojë shqiptarët dhe liderët e UÇK-s nga gjykimi i padrejtë në Hag dhe shpresoj që Perëndia dhe ata që kanë dorë për të bërë drejtësi ta bëjnë drejtësi në këto momente. Mirela, një mesazh çfarë do lloji? Unë gjithnjë mendoj që në politikë asnjëherë nuk je i rastishëm dhe politika gjithnjë është politikë i cila ka ujërat e nëndeshëm për të dalë dhe asnjëherë nuk depërton në politikë se ke vlera.
Mesazh, mirë, quhet. Redi për shembull për mua më pëlqen. Po. Në muajin e shenjtë të Ramazanit, muaj i sakrificës, nuk është kalitje e barkut, por është kalitje e durimit, e egove dhe e sakrificës. Uroj gjithë besimtarët për këtë muaj të shenjtë dhe uroj gjithë shqiptarët që t'jenë më të duruar, më të kalitur për të bërë vepra të mira dhe shpresoj më të mirën për Shqipërinë. Ajde Faik, baba Faiku, ajde sa më pëlqeu kjo, shumë e bukurisht. Kemi pasur në mirë, ishte mirë, më pëlqeu mua. Pëlqeu se ishte edhe momenti sot që u bë me gaz të shkretur. E kisha nis për çlirimtarët, por ma mori dhe u detyrova ta. Po, çlirimtar. Ishte bukur ai çlirimtar. Mua më pëlqen se më dhimbsen, e kupton se ka shkuar. Realisht po. Realisht. Red, për te mesazhit kam qef një gjë për statusin e minatorit, si vajte ajo puna se Jo, mund ta bëj dhe mesazh për statusin e minatorit. Për çfarë duash ti bë? Okej, jo, sepse shpeshherë konsiderohet statusi minatori si të ishte një lëmosh, e ke parasysh që japet një grupimi të caktuar, po ndërkohë është një drejtë themelore për njerëz që sakrifikojnë jetën e tyre që të thuash nxjerrin ato pasuri natyrore që i ka dhënë Shqipërisë, le të themi natyra, dhe që detyrimisht duhet të njihej sakrificat që bëjnë dhe përfitimet nga këto pasuri do duhet na përkisnin të gjithëve. Ndërkohë që asgjë nga këto që thash nuk ekziston sot në Shqipëri, ka padrejtësi ndaj pasurive, ndaj shqiptarëve, ndaj minatorëve vetë. Kështu që fakti që edhe këtë herë u rrëzua propozimi për statusin e minatorit me justifikime qesharake është, le të themi, për turp të kësaj qeverie. Po. Atëherë i falenderoj miqtë e mrekullueshëm të kësaj studioje për debatin e zjarrit si gjithmonë. Bëjmë një ndërprerje të vogël publicitare dhe më njëherë kemi dhe një të fundit. Të bukur është ajo.